Kosova dhe Shqipëria do të kenë turizëm të përbashkët, kështu u tha pas takimit të ministrës së tregtisë Rozeta Hajdari dhe ajo e turizmit të Shqipërisë Mirela Kumbaro, të cilat diskutuan për promovimin e turizmit të dy vendeve. Ministria shqiptare u prit në takim edhe nga kryeministri Kurti. U paralajmëruan një takim në mes dy qeverive më 24 qershor. Promovimi i turizmit dhe identifikimi i barierave i ka bërë bashkë në Prishtinë ministra e kryetar komunash të Shqipërisë e Kosovës. Ne sot kemi bashkuar nën kryetar nga Republika e Shqipërisë dhe 4-5 kryetar, 5 gjithsej nga Republika e Kosovës, kryesisht kryetarët që janë me potencial të turizmit, për diskutuar së bashku me tur operatorët dhe antarë tjirë të sektorit privat, të gjitha të lashe që mund t'i kem ose edhe mundësit për parësit që mund t'i kem për zhvilluar sa më shumë ofertat e përbashkëta në fushën e turizmit. Ministria e Turizmit në Shqipëri, Mirela Kumbaro, u pyet për çmimet që do të jenë në këtë sezon turistik. Neve duhet kuptojmë që kemi të bëjmë një vit ndryshe nga të tjerët, nuk është thjesht një vit më shumë se sa 2021-shi, është një vit i cili po përballet për te i turizmit me rritje të çmimeve globalisht. Rritje të çmimit të energjisë, rritje të çmimit të karburanteve, që përcillet pastaj edhe në rritje të çmimit të mallrave tjera. Kumbaro tha se turizmi që vjen prej Kosovës është më i rëndësishmi për Shqipërinë. Ku presim edhe akoma më shumë, por që është një turizëm gjithvjetor. Në këtë kontekst është detyra jonë si politikë bërëse, që t'i përgjigjemi në fakt jo vetëm kërkesave që ne mbledhim nga vizitorët, por sidomos nga ata që zhvillojnë sektorin privat të turizmit. Hajdari e Kumbaro u pajtuan që të punojnë në paketët të përbashkëta për promovimin e turizmit të dyja vendeve.